tutte le squadre di vertice. Trajnimi kombëtar i shqiptarëve të futbollit Gjani Debiasi ka bërë publike listën me emrat e lojtarëve që do të grumbullohen për takimin miqësor kundër Gjorgjisë në Tbilisi në datën 29 shkurt. Ashtu siç ishte deklaruar edhe më parë, reja për këtë sfidë të parë të teknikut italian është grumbullimi i dy sulmuesve të rinj, Edgar Çani i Polonia Varshava dhe futbollisti i Shpresave Armando Sadiku. Në momentet e fundit Trajnimi Debiasi ka grumbulluar edhe sulmuesin e Vorskla Poltava Ahmed Januzi në vend të Erion Bogdanit, i cili është i dëmtuar. Nuk do të jetë në këtë miqësorë Amdi Salihi, por edhe Edmond Kaplani. Mungesa të tjera të rëndësishme janë dy të dëmtuarit, Lorik Cana dhe Debatik Curi, ndërsa Tranjeri ka ofruar në prapavit Tefik Osmanin e Teutës. Një tjetër afrim është dhe vlonjati Hajir Zeqiri, i cili luan në Turqi me Rizespor, ndërsa është lënë jashtë Admir Teli. Lista me 19 futbollist është ashtu siç ka kërkuar Gjani Debiasi, testi i lojtarëve të rinj për të ardhmen e kombëtares. Ndërkohë të shtunën orën 11 trajneri italian do t'i japë edhe një konferencë përshtyp në prag të provës së tij të parë si numri 1 i bankinës kuqezi.